Një fëmijë 10 vjeç u plagos mëngjesin e së hënës nga shpërthimi i ndezëzi kapsolle në oborrin e shkollës. Ngjarja ndodhi në fshatin Kalanjas në komunën Qendër të rrethit të Skraparit. Burimet pranë repartit të kirurgjisë në spitalin e Beratit sqarojnë se Ernest Rushaj u paraqit me një plagë në dorën e majt dhe në afërsi të barkut. Kur ende nuk ishte nisur mësimi, nxënësi i klasës së 5 në shkollën 9 vjeçare Shaban Polena ka qenë duke luajtur në oborrin e shkollës, ku dhe ka gjetur një granatë të cilën dyshohet se ka tentuar ta hap duke qelluar me gur. Në këtë moment raportohet të ketë shpërthyer vetëm kapsolla, e cila e ka plagosur në dorë dhe në bark. Kanë qenë mësuesit të cilët e kanë transportuar fillimisht fëmijën drejt spitalit të Çorovodës, ku i është dhënë ndihma e parë shëndetësore. Më pas ai është dërguar për mjekim më të specializuar drejt spitalit të Beratit, ku i është nënshtruar ndërhyrjes kirurgjikale. Në ambientet e shkollës kanë mbërritur ekspertë të policisë së Çorovodës, të cilët kanë nisur hetimet për të mësuar rreth kësaj ngjarje. Ende nuk dim se si ka përfunduar kapsolla në ambientet e shkollës, ndërkohë që për ngjarjen ende nuk ka deklaratë nga policia e qarkut të Beratit apo drejtoria arsimore.